Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Shikues të dashur të nderuar, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takojmë në emisionin ton tashmë të rregullt virtytet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe jemi duke vazhduar të flasim për drejtësinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam si një virtyt Shumë i lartë i ti me të sinë euh, a i shquhej dhe gjithë dhe që vije përmes fesë që Allahu Azazel e dërgaj Muhammedin s.a.v. me te është shquhet edhe me me drejtësi. Për këtë uh, drejtësia është në librin e Allah të në Kur'an dhe në praktikën e Muhammedin s.a.v. në sunetet e ti, në hadithet e ti, është gjithë këndë prezente dhe papikë dyshimi këja bënë që feja e të e pranuar të ka Allahu Azu Zhel tjetë islami, sepse aja promovan gjithë, gjithë mund dhe gjithë është kunder të padrejtës, kunder uh, zulumit, mizoriz dhe kështu në rallë. Për këtë dhe vetë bush të i fes, uh, ka të bej me një shmërinë Allahu Azu Zhel e që në Kur'an është cilësu e kunder të asaj si zulumi më i madhë, i në shirkë le dhulmu adhim, me dhe vërtet, krimi, mizëria, padrecia më e madhe është që ti bësh Allah të zogjel rivalitet dhe ti bësh ati ortak dhe shirk. Për këtë shkak feja me të cilën në dërgu Muhammed sër Allah i sëmi shte përplot drejtësi në gjithë dhe relacion dhe se pejgamberi sër Allah i sëllem është dërgu që këtë drejtësi të zbatoj, të praktikoj, tjetë shëmbëltyr praktike për njerëzit se si duhet që të reflektojnë të këta drejtësia hynure me të cilën në është dërgu Muhammed sër Allah i sëllem dhe për të sen ka zbrit edhe libri Allah të zogjel, Kurani madrëshëm. Dhe edhim që drejtsia, është diçka që do të thotë është e kërkuar nga çdo kush, nga çdo kush, qoftë i madh apo i vogël, qoftë udhëheqës apo i udhëhequr, qoftë mashkull apo femër, qoftë çoftë qoft, nga çdo kush është e kërkuar drejtësia, dhe në momentin ku mungon drejtësia, pa pikë dyshimi që do të ndodhë çrregullime dhe pastaj këto çrregullime do të binë prishje dhe shturje dhe shkatrime, të cilat vetëm se kemi pa po, apo i ndëgjojmë që ndodhin uh, dita ditës në mesin e në mesin e njerëzve. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte i drejtë në atu i drejt, të gjitha ato që kërkohej të jetë i drejtë, edhe me drejtësinë të sin Allahu azza wa jalla kishte mësuar, e që pa pikë dyshimi modeli i drejtësisë absolute, modeli i drejtësisë së përkryer në rrofshin njerëzor është drejtësia që e zbatën të Muhammedi sallallahu aleyhi wa Dhe ne i përmenëm disa shambuj të drejtësisë Muhammedi sallallahu aleyhi wa në takimin e kaluar. Sot do të vazhdojmë që të përmendim edhe diso uh, ë, do thot, të thotë segmente nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe s'lat në dalin pa çështja e drejtësisë së tij, dhe se si ai nuk pranonte që të bëj tolerime dhe të pranoj ndërmjetësime në, në të cilat kishte kërkes të mos zbatuat drejtësia, e që i bje se si nuk zbatuat, a e do zbatuat pa drejtësia. Hadithin e njohur të vërtetë që është në Buhariu dhe të tjerët, ë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i kishte arritur lajmi që një grua nga një fis i shquar i Mekës ë uh, kishte vjedhur. ë për këtë shkak uh, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dëshironte që ta zbatan ligjin e Allahut azhajal për atë person i cili e kryu një akt të tilë. Dhe ajo është përmendur në, Kur'an. Por, pasi që ajo ishte nga një fis shumë me namë dhe me famë, fisi bëni më hëzum, ajo ishte më hëzum i e. Dhe fisi më hëzum kishin një nam shumë të madhë dhe kishin një renome shumë të madhë në mes e banurve të mekës dhe në mes e banurve të butës arabët asoj kuhe u vend të rënd që të pranohet se dikush nga mesit të në kishtë e vjedhur, dhe se tash mbi te do të zbatohet ligje i Allah të zogjel për krys në kësaj vepre. Atëherë, u konsultuan me zveti, se a ka kush që në të ndërmjecoj të kë Muhammedi, sallallahu sallam, që të mos zbatohet uh, kjo norm mbi këtë grua. Dhe gjëtën Usama ibn Zajdin radhiallahu anhu u an e që Usama ibn Zajdi shquhej si i dashuri i pejgamberi sallallahu alaihi sallam dhe biri i të dashurit të pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Për shkak se Muhammed i sallallahu alaihi sallam e donë të shumë Usamen dhe gjithashtu e kishtë të dashtu shumë edhe babën e ti Zajdin. Dhe shkuan të kjo e thanë ti e i dashuri i pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Dhe në këtë kukë ishte shumë i ri në mosh, dhe ishte, do të të ende, uh, ju me pjekurin e plot që e ka dikush, i cili ka arrit një zetat apo tri dhetat apo më shumë. Kjo ende ishte në moshën 18-17, më, më pak si so kaqë. Uh, dhe thanë, a ki mundësi që të ndërmjetë sështë të pegamberi sër Allah që të mos e zbatoj këtë leqë mbi këtë grua. Dhe shkoj usamja të pegamberi sër Allah a.s dhe dëshiroj që të ndërmjetësoj që të mos zbatuhet ai ligj mbi atë grua. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përkundër asaj që ishte gjithmonë njëri i qetë, gjithmonë njëri i but, gjithmonë njëri i mëshirshëm, gjithmonë njëri i cili munduhej maksimalisht ta qetësoj veten e tij dhe ti qetësoj të gjithë që ishin përrathi, në këtë moment pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u hidhrua shumë sa që u pa hidrimi në fytyrën e ti, dhe në tonin e zërit të ti, dhe në fjalimin e ti, alihi sallatu e Dhe u ngret për janë dhe risë sallallaj, se më tha, e të shfa'u fi haddin min hududilla. A dëshirën të ndërmjetësësh në një dispozit, nga dispozit atë që Allahu Azhu ka ha caktu, nga në një legj nga ligjet që Allahu Azhu Gjallik ha caktu, dhe imblodhë njerëzit në gjami. Dhe u ngretë dhe mbajti një fjalim për gamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe në atë fjalim, që është fjalim për plët mësime, për gamberi sallallahu aleyhi ve tha, a dëshirani edhe ju të bëheni një sikur atat të cilët, ishin para jush, që nuk e mbanin drejtsin, dhe përshkak që se mbajtën drejtsin, zaten edhe Allahu Azogel, i zavënsoj me një popull të mirë, i heki ata dhe i zavënsoj me një popull të mirë, Kjo është kuptimi i hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. A dëshirën wa të bëhen sigurisht se ata, të cilët idha sarqa fihim ash-sharif tarakuhu wa idha sarqa fihim adh-da'if aqamu alayhi al-hadd. Dëshirën të bëhen sigurisht se ata, të cilët kur në mesin e tyre ndodhte ndonjë vjedhje nga dikush që ishte në shtresë të lartë, nga njerëzit e ndershëm të ngritur, thot Elenin el dhe e anashkalonin atë krem dhe atë mëka që e kishtë të bërë, dhe nuk zbatonin kur farë dispozitë në bitë, kur vidhë të në mesin e tëre, dikush i cilë ishte nga shtresat e olta, nga të doptit, nga të varfrit, ngriteshin gjithë që ta zbatuin denimin, ligjin Allah të zëvxhel në bjatë person, a dëshironi edhe ju të bëni si kur sa A dëshironi edhe ju të bëni kësiloj padrejtsije, kësiloj animi, كسله سلكتي من نزباتي من الله تعالى فيقام بيري صلى الله عليه وسلم والله لو أن فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم سرقت لقطع محمد يدها سكر والله سكر بيا محمد عليه الصلاة والسلام فاطميا كشت فيه يضر. محمد صلى الله عليه وسلم دوت ازباتون تليجين بته. Pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem, me gjithë atë që u përmend nga bucija, urcija e tij, qetësia që e kishte, kur vend të qështja në humbjen e drejtësisë, kur dikush munduhej që të ndërmjëtsoj, që të mos zbatuhet drejtësia me të cilën Allahu Azuzhel e kishtë të dërgu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem, dilte, po thëmë kushtimisht, nga aje natyra ati e vazhdushme që ishte i qetë dhe e ngritë të zërin dhe e, një farëforme qërtën të me qërtime të rënda dhe dëshirën të që të tregoj se unë jam dërgu që ta zbatoj drejtsin hynore dhe kush do dhe, dhe kush do që dëshirën të më pengoj mu në zbatimin e drejtsis unë nuk e pranoj unë e refuzaj dhe unë e distancuhem. Sa so, që bia ime, Fatimeja, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dënte shumë. Nga dashuria e madhe që kishte për te, që të, sa herë që hënte Fatimeja, vinte tek shtëpia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çuhej në këmbë. E përçafte dhe ulte në vendin e saj, so, edhe në vendin e tij. Po shkak dashurisë që kishte ndaj ndaj saj. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dashuria dhe respekti nuk e shtynë që të bëj pa drejtësi, dhe të anashkali drejtësin që duhet të zbatohet. Dhe tha, si kur, edhe fatime ja, që të gjithë ju e dini se qëfar pozite e ka të kona jo, ja. edhe ajo të kishë dhe pru dishka që meriton dhenim, që meriton zbatim të ligjit halatës u zhenbite, do të, të, do të kisha zbatuar atë sepse paraligjit të Allahut e Zogjel, para drejtsis, gjithë jënë të barabart. Pa pikë dushimi, të ndërua shikus që mësë shumë të që ka i mungën, që ka i mungën shëqërive në ditë në sudët, është zbatimi drejtsis, pa marë parasysh shtresat e shëqërisë shëhenë. gjithë thiren se gjithë gjë duhet të nënshtrohet në ligjin, gjdo gjë duhet të nënshtrohet ligjit, drecësia mbi gjdo kënd dhe mbi gjdo gjë, por realisht është ashtu. Realisht a ka një drecësi t'il që zbatohet edhe për ate i cili është i pasur edhe a i që është i varfër. A është zbatimi i ligjit edhe për të udhequrin, njëjtë sigur se të a që është i udhequrin udhëheqësi dhe i udhëhequri, a zbatot në bita një i tilegjë, a zbatot ligje edhe në bi uh, shtresën e cila është shtresë ma aristokratës o shërizë edhe shtresë a cila është e thjeshtë dhe kushtemish po thamë e dorës dytë dhe kështë në rabë. Pa pikë dushimi që gjithë e dimë se a apo ju, e pejgamberi sërë Allah a.s. të regoj që drejtësia kërkën që të mos ketë as gjë, as kusht mos ketë mbi, mbi ligjin që ka vendosur Allahu subhanahu wa taala. Gjithë të vinë dhe të gjykuan tek ai, e ju për dikën të ketë për jashtime, për dikën të ketë selektime, për dikën të ketë falje dhe për dikën tjetër të ketë rrëpsi uh, dhe zbatim. Kjo ishte drejtësia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në zbatimin e ligjeve të Allahut azza duke marr, duke mos marr parasysh fare se kush është ai i cili kishte thyer ligjin se nuk ka kush që ka mundësi ta thyë i ligjin e Allah të Zogjel, ta kundërshtoj dispozitin e ti, e pas taj të jetë aj person që ka imunitet më të fuqishëm se sa, uh, dispozita dhe ligji i Allahut azh zot. S'ka mundësi të ketë dikush imunitet karshi asaj. Nuk ka imunitet karshi uh, mohimit, karshi kofrit, shirkut, mëkateve, edhe kështu me radh askush. Ai që bie, ka rënë një vepër cila ka që ja shkatron krejtësisht veprat, ka që uh, dënohet dhe gjobitet, ka që dënohet nesër në ditën e gjykimit dhe kështu me radhë. Që do thotë drejtësia që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e promovonte ishte drejtësia hyjnore, në të cilën Allahu azza wa i cili është i drejtë ai gjykon. Ai gjykon nesër në ditën e gjykimit për harrobat të tij për ta dhe gjykon ligji i tij në e kësaj bote tek dhe të kaj duhet të jetë këthimi i gjithë dhe qështje. Sikur, thotë Allah zë gjelë në Kur'an, sikur ata, kur u vend të një lajmë, pa marë për asysh ashtë i frekshëm apo ju, e këshin këthy të këfjale Allah dhe pejgamberit sërë Allah a.s. do të këshin kuptu qartën dhe të vërtetën. Për këtë shkak gjithë mund, gjithë dhe gjë, këthet të këfjale Allah dhe të fjale pejgamberit sërë Allah a.s. të kuptimi drejt i ligjit të Allah të azë pastaj <clears throat> ajo të regon se kush që ka meriton, kush meriton të falet dhe kush meriton të amnestuhet. Dhe nuk ka askush që ka të drejt të dalë nga ligji i Allah të zëzhel. Dhe Muhammedi s.a.s. Këtu kështë të tërhesh një paralele, duke dëshiru që të të regoj se shkoku i shkatrimit të popujve para jush, do të para umetit të Muhammedi s.a.s. ka qenë mu kja, që kanë bërë padrejtësi. Edhe padrejtësia pa pikë dyshimi që të shkatërron. Padrejtësia është shkak i shkatërimit. Në momentin që nuk mbahet drejtësia, kanë me meritu atat të cilët e kanë tërheq pa dhe e kanë zbatu ata, kanë me meritu në dëshkimin dhe dënimin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dhe pejgamberi Alehi Sato Sam u kishtë të reguar se ata që ishin para jush, nuk mbanin drejtësi, por i shikoni njerëzit në bazë të uh, pozitave të tyre dhe në bazë të saj e zbatonin apo nuk e zbatonin, e fuqizonin apo e shfuqizonin ligjin e Allahut azza dhe si shkak i saj u shkatruan dhe si shkak i asaj padrejtësie dhe aty selektimi u shkatruan dhe u bën shembull se si zduhet të bëhemi ne. U bën uh, për së keqë dhe Allahu Azza wa Jall na i tërhoqi që të mos bëhemi sikur se ta. Kjo ishte ë uh, kujdesi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në zbatimin e drejtësisë sa i përket uh, ligjit të Allahut Azza wa Jall dhe zbatimit të shariatit të tij tek njerëzit pa pikë ë uh, dallimi mes shtresave të ndryshme të njerëzve uh, dhe pa marr parasysh se çfarë afërsie ka ai i cili ka rënë në këtë mëkat apo ka rënë në këtë vepër të shëmtuar dhe ka thyer ligjin apo është nga fisi i caktuar apo është nga familja e caktuar apo është i afërt i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në gjitha këtu kërkohet që të zbatohet drejtësia me të cilën është dërguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shembulli i dytë i drejtësisë së Muhamedit sallallahu alajhi wasallam që dëshiroj ta përmendim është drejtësia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kërshi ë uh, umetit të tij duke mos bërë dallim a uh, në mes të familjarëve të tij dhe atyre që kishin besuar dhe kishin dik. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithë atë që e pranoi si shpallje nga Allahu azza wajel nuk e veçoi familjen e tij nga ajo me asgjë. Dhe kjo tregon që Pejgamberi alayhi salatu sallam është dërguar si mshirë për të gjitha botrat. Pa dallim se a është i afërt i ti në Xhak apo ju, a është nga arabët apo ju, a është nga ë uh, Fisi Kurayshit apo ju. Pejgamberi sallallahu alayhi uh, وسلم shpall hyjnorë Kur'anin uh, dhe sunetën e tij e la në trashëgimit të, të umatit, dhe të gjithë janë të barabartë në të. Të gjithë janë të barabartë në të. Kështë ardhën një rritë këtë Aliu radhiallahu an, dhe i kështë të thënë, një Abel Hasen, o baba i Hasenit, a ju ka vequ i dërguar i Allahu të zëvëgjel me dishka juve antarë të familjes të ti? Por shkak se gjithë ata të zëtë janë, të, janë udheqës dhe janë bartës të një misionit saktum, kanë standarde të ndryshme kërshi të afërmëve familjarëve, Pas të dhe standartët ndryshme ka shi populatës. Dhe kanë specifika që me tu i veqojnë familjarët dhe pas të i një ftyrë me të cënë i i drejtuar masave të gjëra. I than, jabel hasen, alijut radiallan, a ju ka vequ ju e familjen, pejgamberi sër Allah, lëse, më thëmë familjen e tia, ju ka vequ me dishka nga shpalje. Që a keni ju dishka nejt dituri që se ka dikush tjetër? Tha ju, nuk në ka vequ njëve pejgamberi sallallahu alaihi sallam me asgja. Thot, aje që ka zëbrit në librin Allah të zëvxel në Kur'an, dhe atë që Allahu të zëvxel ja jep dikujt nga kuptimi. Thot, u ama fi hadhi sahife, dhe këtu hadithe që i këmë shënu nga pejgamberi sallallahu alaihi sallam në këtë flet. Dhe enzur një flet që e mbante Ali Radilan rrëth këllëfit të shpatës të ti. Enzur e aty ishin katër hadithe që i kështë të shënu. Katër hadithe i kishte shënu Ali rrëdhë dhe glanga, pe nga pegamberi sërë Allah a.s. dhe i mbën të atë. Tha, Kurani dhe kuptimi i Kuranit, krejtina të barabartë, thot e unë për veti që akum specifiku, i kom shënu këtu katër hadithe që ti mbaj me ti mbaj pran veti. Jo që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka jep diçka nga deturia Aliut radhiyallahu an dhe e ka veçuar atë nga të tjerë. Jo, çot u nitë ato hadithe i transmeton edhe Abu Huraira dhe të tjerat nga shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. As kujt pejgamberi sallallahu alajhi wasallam si ka jep diçka nga deturia fshet dhe të bëjt dalime dhe të mos e mbaj drejtsin në kumtimin e fjallës Allah të zëvgjel dhe në përcillin e shpaldisë të ti. Të gjithë atu janë të baraban, të gjithë atu janë uh, njësaj. Për këtë shkak pëgjamberi sallallahu a.s. kishtë e të reguar hadithin omerit, inallah e jërfa u biha dhe l-kitab i wa jëda bihi akharin. Allahu i ngrit me këtë liber disonjarz dhe i ul të tjere. Nuk ka të reguar që i ngrit filant dhe i ul filant, i ngrit disa dhe ullë tjetë, ata të zëtë kopën pas shpadis Allah të zuzhjel, pas librit të ti dhe sunitit e pejgamberit sallallahu ariju sellem, a janë shërptur, a janë ju arab, a janë të huaj, a janë shumë larë nga pejgamberit sallallahu ariju sellem me kuhë dhe me dhendë, Allah të zuzhjel përshka kësa ata kopën pas librit të ti, ata i ngrit dhe dikush i cili, edhe ka uh, full të një të gjumë e Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe ndoshta ka e lidhje të gjokut me te, po ndoshta dhe jetën të të njitin në të njitin ven me te, aleyhi salatu e sallam, ullet uh, dhe e humbë këtë privilegj përshkak se se ka marë për të ngritur fjarin Allah dhe të pegamberit sallallahu alaihi wasallam. sellem. Që do thot, feja nuk është monopol i dikujt, që vetëm ata ta ta menagjojnë. Feja është e kret njerëzve. Aje i cilë e dëshirën të hynë te. ka regula. Kush do që i pletësën regula të ka të drejtë ta komentoj Kur'anin, ka të drejtë ta kuptoj hadithën e pejgamberit sër Allah i ka të drejtë ta amësaj dhe të amësaj të tjerëve fen, kuptohet që me kriteret të sa duhet të ketë parasysh mësimit jetë cilësor, mësimit jetë burimor, mësimit jetë në përputhje me Uh, gjeneratat e para të cilat e kanë kuptu fejnë dhe e kanë zbatu më smiri. Ndërsa, pejgamberi Alehi Sato Sam nuk ka vequ asë kënd me dishka nga dia e të mos i jep dikuj tjetër. Krejt atë që e ka përmend nga shpalja, e ka përmend publikisht, gjithë atë që e ka thënë nga hadithet e ti i ka thënë publikisht dhe nuk ka specifiku asë kënd ndaj askuajt. Për këtë shkartë, nuk ka speci specifiku asë kënd me asë një lejtë të dije, e asë një lejtë të informatës që dikon tjetër ta privoj nga nga kjo. Por kjo çka ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe këtu na dal pas se si e kishte zbatuar drejtsinë e përcjelljes dhe kumtimit të shpalljes e që edhe kjo drejtësi mirësht është e humbur në mes në njëzve, sepse njëzve të njerëzve, sepse njerëzit të cilët din munduhen që atë dituritë që ne posedojnë të alënë e trashigimi i dikujt në bi bazat të interesit. Jo në bi bazat që të përfitojnë gjithë, po në bi bazat të interesit. E pejgamberi sër Allah vësë lëmë kështë e interes që njerëzit të amësojnë fejnë e ti, që njerëzit të amarin shpallin e Allah të zogjel dhe të praktikojnë, e ju të daluhën njëri nga tjetri se kë ka marrë dhe që ka dhe a ju, gjithë e ka në mundësin dhe qasjen, dhe për këtë në jeshojmë që ata kolosët e islamit, ata të zot kanë bë me mira kilometra për mbledhjen e sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam numri i madh vetëra nuk kishin prejardhje fare arabe dhe nuk kishin jetuar fare në vendet ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte lindur apo kishte jetuar Sikur se imam buhari rahimuhullah se imam tirmidhi rahimuhullah apo të tjerat nga dietarë të cilët vënin nga lëvizet e largëta dhe nga prejardhje të ndryshme ju arabe, dhe nga vizet të zlat, nuk flite i fare gjuha arabe, pas i kishin mësuar dhe kishin bërë uthimet shumë të për ta mbledhur dhe për ti i shërbyer sënete të pejgamberit sallallahu aleyhi o Dhe kjo është të, thët, të thëtë, të regu si më i qartë që pejgamberi sallallahu aleyhi o ka bërë drejtësi në përhapjen e shpalljes dhe se në fejë në atë që Allahu azza wa jalla ka dërguar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me të nuk ka padrejti ai i cili punon ai i cili përpiqet dhe munduohet ai që jep mund e arrin ndërsa Allahu azza wa jalla askujt nuk ja han kushtem të hakun dhe nuk ja humb mundin këto ishin disa raste të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e zbatoi praktikisht drejtsinë e që kemi nevoj shumë që të udhëzohemi me këtu raste dhe me e, drejtsin që pejgamberi sallallahu alaihi sallam e zbatan të në të gjitha rastet, të slat u përmendën apo nuk u përmendën, duhet që ta kemi parasysh se pejgamberi sallallahu alaihi sallam reflektan të drejtsi ku dhe që aj e gjindi. Shikus e dashur, pas një pauze rikëthemi që të përmendim edhe dishka lidhur me rezikun e madhë të humbjesë së drejtësisë. Shikoj se dashur, u rikthym që të përmendim rrezikun e humbjes së drejtësisë. Nëse hum drejtësia, do të përhapet pa drejtësia dhe pa drejtësia nuk sjell asgjë tjetër vetëm se uh, shkatrimin në këtë botë dhe errësira dhe dënim dhe shkatrim gjithashtu në botën në botën tjetër. ë uh, pa drejtësia, humbja e drejtësisë i bie që të përhapet pa drejtësia. Padrejtësia është një nga mëkatet e mëdha që i padrejti nuk meriton vetëm se ndëshkimin Allah të zogjel nëse nuk ka kërkuar falje dhe nuk e ka përmirësuar vetën uh, atëherë kur ka pas mund si që ta bëj, që ta bëj atë. Ni nuk i konsiderojmë se gjitha llojet e padrejtisë janë të njëjtës kategori. Ka padrejtësi që nuk meriton të falet, sikurse që është ë uh, shirku. Ai i ri cili bën padrejtësi Allahu Azza wa Jalla duke i bërë atij rival, atëherë shirku nuk falet vetëm se duhet që të pendohet dhe të përmirësoj njëri. Gabimin e ti duke u futur drejtësisht ashtë në fej dhe në nështrim dhe Allah të zogjel një dhe vetëm dhe largim nga rivaliteti, atëherë përmirësoj. Për ndryshë nëse vdes i tili, a i ka shku të ka Allah të zogjel si padre, i padrejti, i mizuri më i malë dhe nuk meriton falje dhe nuk meriton, meriton shpërblem. Ndërso, padrejtësi tjera, varsisht nga krimi, varsisht nga do të shumë të shmëri asoja dhe meritojnë dënim apo apo meritojnë edhe të kenë hise në faljen Allahu subhanahu wa taala. Allahu azza wajel në shumë ajete kuranore tregon se çfarë krimi është padrejtësia. Thot Allahu azza wajel ala la'natu llahi ala zalimin. Me të vërtet mallkimi Allahu çoft mbi të padrejtët, mbi kriminalët, mbi mizorët. Pa dyshem që malkimi, Allah të i bje që ata të mos kënë hisë e farje në falje ata të jenë largë nga falja dhe mëshira Allah të Azzu Për këtë dhe Allah të Azzu Zhel ka të regu që ata të cilët bëjnë mohem dhe përpichen të do të të mohojnë qenjen Allah të Azzu Zhel dhe egzistensën e ti, ata janë kriminellet, mizurët, më të mdhaj, pa drejtët, më të mdhaj. Pasaj, ka thënë Allahu Azuzhel, vë këtë khabë me në hamele dhulma, edhe më të vërtet, ka për të dështu dhe ka për të, për të shkatru aj i cili vije në ditë në gjykimit duke barë të rëmbisu për të ti pa drejtësi. Pa drejtësi qoftë në fjalë, qoftë në vejë, për qoftë në hakun dhe i dikuj që është dashtë uh, të jipet dhe nuk është zbatu drejtësia, por është um, anashkalu ajo dhe është zbatu pa drejtësia, aj i tili nuk kapse të vije nesër tek ka Allahu vazhë në ditë në gjykimit sepse Allahu po وقد خاب من حمل ظلما بس الله عز وجل ترغان شا أه... مص من دني... نيهر مص يشكي من سي الله عز وجل نكبا شاه ذا نكبا رجسترات كت بادريسي شا بايبانيو وضع الله عز وجل ولا تحسب أن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مص من دوني سي الله عز وجل أشت إشكي دي mizorve dhe zulumqarve dhe atyre që e kanë humbë e kanë humbë drejtsin. Mos me ndonjë që Allah Azuzhel është i shkujdesur ndaj tëne. Por Allah për thotë, Allahu është duke i vënuar ata për një ditë në të cilën syte atore, e tëre bëhen që të dalin nga dhendi për shkak të tëmerit që kanë me pa dhe kanë me përjetu për ditën për ditë e, për ditën e gjukimit. Do thotë, Allahu Azuzhel të pa drejtin e afatizën, por nuk e a, nuk e fal dhe nuk e harron. Ka ardhur hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yumhilu lidh-dhalimi hatta itha akhadhahu lam yuflit. Allahu azza wajal e afatizën, e ashtu na fatin aty që është kriminal dhe është zullumçar. Dhe deri sa kur e merr me dënim nuk shpëton. Diri sa kure merë me dënim, nuk shpëtan. Do të të mos nga mashtrej neve, afatizimi i zulum i të padrejtve, dhe të mendojmë se a edhe po veprujnë, dhe uh, më thonë, uh, krime, edhe po bëjnë padrejtësi, edhe po bëjnë lojet të ndryshme të zulumit, edhe apet sa apet Allah po jep të mira. Allah po të regën që atyre, ka mund si që jepim të mira, po mos mendojnë që kemi mja dhe kemi mi harru, dhe kemi mi falu, Ja. Ata vetëm se nduke duke u përgadit për një dit që do të marrin dënimin e të tërë të plot. Dënimin e të tërë të, të plot. Pa, pasaj pegamberi sallallahu alaihu sallam kështë të reguar në një adit vërtet, e dhulmu dhulumatu një umel kjame. Padrejtsia, qoftë edhe një padrejtsi, dhe i dikujt, është ersira një mbi një të një pas njësë njësë një shmenisë e ditë në gjukimit. Njësë në ditë një, një gjykimit, ersirat të një pasnjëshme, do të ketë ajë personi cili bjene në në zullëm një jetën e kësaj bote, që dhe zullëm, për thëmë kushtemi është një zullëm që ja bën dikujt, një zullëm që i bën dikujt dhe nuk e zbaton drejtsin që duhet të zbatuat mbi mbi të. Për këtë shkak, humbja e drejtsis në qëfar do forme rezulton me padrejtsi, edhe padrejtsia rezulton me marje pjes në dënimin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu e zëvgjer ku të regon shkakun e shkatrimit të disa vendbanimeve, ba. të disa fshatrave dhe qyteteve dhe popujve. Thot, wa tilke l'kura ahleknahum lemma dhalemu, wa gjaalna li mehlikihim Dhe këtu fshatra dhe vendbanime, i kemi shkatruar atëherë kur, ata kanë bërë pa Atëherë, kur ata bënën bënin, bënin pa drejtësi në çato momente Allahu azza xal ka jap urdhër që të zbatohet shkatërimi mbi ta por po thot dhe shkatërimi jon ka pas afat do të thot ata kanë filluar që të bëjnë shkatërime faktikisht ata kanë filluar që të bëjnë pa dhe e kanë merituar shkatrimin dhe dënimin por Allahu azza xal i ka afatizuar deri sa so i ka ardhur momenti dhe janë godit me atë me atë shkatërim dhe dënim nga ona Allahu subhanahu wa taala. Por kët të mos na mashtrojnë edhe se i padrejti prapë po vazhdon të jetë ë uh, do thotë njëtë në kësaj bote i rrethuar me të mira. Të mos na mashtrojë sepse atë është duke e prit një ditë në të cilën ka për të goditur nga dënimi Allahu subhanahu wa taala. Por kët edhe duhet që të ruhemi nga çdo lloj padrejtësie, qoftë në fjalë, çoft në ofendime, çoft në do të thotë arrohje dhe vrasje dhe kështu me radhë për shkak se gjitha ato mbledhen dhe një ditë për tu do të ndalesh para Allahut azza wajel do të japësh llogari. Hadithi i një uri pejgamberi sallallahu alaihi -al wasallam -al që shëndoni me muslimin e sahin e tij, hadithi i ati që quhet el muflis të falimentuarit. Ai falimentuari që përmendën atë hadith është një njeri i cili ka punë të mira të shumta. Ka dhe agjerime, ka sada, ka dhe, ka dhe, ka dhe, ka. Por, nuk ka, nuk e ka eduku vetën me drejtësi dhe ka punu për diken tjetën. Ska pas drejtësi dhe dikujt ka hynë hak me fjalë, Shete me hedha, e ka ofendu e ka shkot këte. O ka dhe fe hedha dhe e ka, ka shpif për te. Thot, pas taj se ka mojë drejtësin, kërshetëre që i ka punëtur dhe që i ka në pushtetën e ti, Bara behedha e ka rrahur këte, pa e ka rrahur atë e Pastaj se ka mojt drejtësi në hakun ati që e më rritën mjep hakun. Thot, vë e kele me le e ka hongër pasurin e këti, si e ka jep hakun këti. Krejtë, këto pa drejtësim le dhe nesën ditë në gjukimit, dhe kërshë i ka dhe punët e mira. Punët e mira ti shkojnë për diken tjetërt dhe mëkatet katët e tjereve që kanë qenë në këtë rast, do thot, atyre që kë i ka bu padresi, që ta më katët, ja këthejnë këti, ja marrin të mirat, dhe kë meritojnë dënimin e ata, kanë mundësi që edhe falën dhe meritojnë shpërblimin dhe meritojnë gjenetin Allah të zëgjerë. Sepse ka humbë drejtsia dhe kë njëri është bunë mizor dhe i padrejt, edhe pse ka mundësi ka bu punë të mira, gjitha ato, gjitha ato janë për dikend tjetër do të thot drejtsinë që du të më bëj, të më bëj njëri edhe në fjalë, edhe në ë uh, do të thot japjen e asaj që meriton dikush të japat hakun e tjerëve, të mos uh, godosim, të mos prekim me dorë dikën që s'e meriton. Dhe kështu më radh, kështu më radh që njëri të mos bi në diçka nga padrejtësia, sepse në atë ditë jo që vetë njerëzve, jo vetëm që njerëzit do të mirën në gjykat, do të thot ose në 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 gjyqin e Allahut azhjal do dalin po do dalë aty edhe shtazë, siç ka ardhur ditën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Allahu azza wajel i ringjall edhe për shembull delet dhe njëra ka pas bri, tjetra nuk ka pas bri, po kjo që ka posedu bri i ka bu pa drejtësi zullom asaj që s'ka pas. E ka dëmtu sepse ka një vetën që është në favor ose më e fuqishme. Allahu azza wajel i, i ringjall dyjat, dhe e merr hakun e kësaj që s'ka pas bri tek ajo që ka pas bri dhe pasaj ta pluhur dhe dhe, si ka ardhën, në Kur'an. Por Allahu Azza wa Jalla po më zbatu drejtësi e tij në ngjall të dytë dhe ua kthen hakun atij që e ka merituar dhe e merr hakun për atij që që ka pa padrejsi dhe kështu më radhë në atë ditë do të zbatohet drejtësia absolute e Allahut Azza wa Jalla që thot Allahu Azza wa për për atë ditë dhe për atë drejtësi dhe për ato peshore të drejta që vendosen o ana da mawazin al qist li yawm al qiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a dhe i vendosim peshurat e drejta në ditën e gjykimit dhe nuk i bëhet pa drejtësi as kujt asgjë. Nuk i bëhet pa drejtësi as kujt asgjë. O in kana mithqal habatin min khardal lin atayna biha wa kafa bina hasibin. Edhe nëse është një punë vogël, diçka shumë e vogël e dikujt, sor kokra e melit, që duhet të vendoset në peshore, thot Allahu subhanahu wa taala, ne do ta sjellim atë punë. Atë dhe mjafton që ne do të llogarisim dhe më jafton që ne do të jemi llogaritë të sit në atë ditë të madhe të të gjykimit dhe gjykimi dhe llogaria Allah uh, e Allahut azza wa është llogaria e drejtë në të cilën nuk ka mundësi as sa një gër, një, një vogël të ketë të ketë uh, padrejsi. Allahu azza wa jall na mësuft zbatimin e drejtësisë në veten tonë, në familjen, në shoqërinë, në rrethin dhe kudo që të kemi pushtet dhe të kemi ndikim dhe në ruajt nga padrecia e modha apo e vogël dhe në mundsov që të penduhemi nëse kemi bët dishka nga padrecit para se të dalim para Allah të zëgjel në ditë në të sin pishman lë ku ke nuk, nuk në krym punë. me ka që përfundaj wa sallallahu wa sallam ala nëbina Muhammedu ala alihi wa sahbihi wa sallam